Vëllezër e motra, kemi ardhur sot në të dielën e dytë, atë që njihet si periudha e triotit, e këtyre tre javëve përpara se të hyjmë në kreshmen e madhe të Pashkës. Janë tre javë të cilët na bëjnë gati për të hyrë në të periudhë përgatitore, për të pritur festën e madhe të Pashkës. Kreshma e madhe është një angazhim i madh shpirtëror për të krishterët ortodoksë, sepse për të shkuar ashtu siç e Zoti në Golgotha, në atë kodër ku ai do të kryqëzohej, është një kalvar i gjatë. Edhe të krishterët ftohen që të ndjekin Zotin në këtë udhëtim të tij për në Jerusalem, për sakrificën e tij. Po ende pa hyrë në të periudhë të kreshmës, kisha na përgatit nëpërmjet këtyre tre javëve dhe përgatit frymën në të cilën duhet të hymë. Javën e kaluar ne folëm për fariseun edhe doganjerin, këta dy persona të cilët përlutëshin Zotit, ku njëri simbolizonte personin që e vetë drejtësonte veten e tij përpara Perëndis, ky ishte fariseu, njeriu fetar, njeriu që si konsideroi që ndiqte gjitha rregullat sipas ligjit të Mojsiut. E megjithatë përpara Zotit ai u tregua krenar, madje edhe gjykues ndaj të tjerëve. Ndërsa ai që ishte takrambledhsi, pavarësisht se ishte një person i cili mund të ishte i korruptuar, madje edhe bashkëpunëtor me pushtuesit e romak në Jerusalem në atë kohë, megjithatë ai ishte i ndërgjegjshëm për fajin e tij, ishte i ndërgjegjshëm për dobësitë e tij dhe nuk ishte kurajo asë t'i lutej Zotit, të ngrinte kokën drejt tij, por i kërkonte vetëm më mëshirë. Dhe në fund fare Zotin në thotë që ky u drejtësua për para Zotit, ndërsa a i tjetri, i cili me ndonëtë si kështë e bërë gjera që duheshin, por kishtë ndjenjën e krenaris për para Perëndis, a i nuk u largua i drejtësuar. Pikërisht për nga treguar që kur fillojmë një përpjekje shpirtërore, duhet ta fillojmë me përsëri. Dhe edhe kur e mbarojmë atë, nuk duhet të krenohemi, por vetëm duhet të falenderojmë Zotin që na bën të denjë për çdo përpjekje shpirtërore. E diela e sotme e dytë e kësaj periudhe të triodit është një pjesë e Ungjillit, e parabolisë që Krishti tregon edhe shumë e njohur për të gjithë ne. Historia e djalit Plangprishës. Themi sepse është histori e bukur edhe shumë domethënëse në të njëjtën kohë, sepse ajo ndryshe nga çfarë njerëzit shpeshherë mendojnë se çfarë është Zoti, na përshkruan Perëndin edhe Atin me një dashuri të skajshme. Një dashuri që shpeshherë as ne si njerëzit e zakonshëm nuk e kemi përjetuar. Madje as nuk e mendojmë që mund të ketë një dashuri të tillë. Edhe pse shembulli që jep Zoti hyjni Jezu Krisht është një shembull jetësor. Është një shembull nga jeta e përditshme. Ashtu siç janë marrëdhëniet e Atit me fëmijët e tij. Dhe siç janë shpeshherë fëmijët, ka disa që janë të dëgjuar, kanë disa që qëndrojnë sipas rregullave të shoqërisë, të familjes, sipas statusit që familja ka, por ka edhe fëmijë të cilët nuk ndjekin të njëjtën rrugë. Ndonjëherë janë fëmijë të llastuar, mund të jenë fëmijë të privilegjuar, por karakteri i tyre ndoshta edhe një herë edhe marrëdhëniet që krijohen në familje, disa fëmijë marrin një rrugë jo të mirë, sepse siç ndodh shpeshherë në shoqëri, nuk mjafton vetëm familja për të edukuar një fëmijë. Është e rëndësishme edhe gjithë ambientin në të cilin rritet. Kështu që nuk na bën përshtypje shumë se si ka mundësi që brenda një familje shikojmë një fëmijë i cili është i mbar, edhe shikojmë një fëmijë tjetër i cili ka marrë një rrugë jo të mirë. Pavarësisht se ne e dim që edukata që merr fëmia në familje është edukata bazë. Dashuria prindërore, kujdesi prindëror i nënës, i babait, edhe gjithë familjes edhe njerëzve të afërm, është një dashuri e cila do të mbetet thellësisht në gjurmët e fëmijës. Kudo që ai të ndodhet, sado që ai të rritet, dashuria për prindrit mbetet e pa ndryshuar. Mund të jenë vetë pleq e megjithatë ndjen fëmijë përpara prindërve të tyre. Historia e sotme na thotë sipas Zotit që na tregon që dy fëmijët e këtij ati, i cili kishte një gjendje të lartë ekonomike,
nuk ishin të njëjtë. Njëri ishte shumë I dëgjuar, ndiqte të gjitha rregullat e familjes, të gjitha angazhimet e punëve dhe përgjegjësive që kishte. Ndërsa fëmia tjetër I dyti, zakonisht ata të dytë sikur janë çik më të përkëdhelur, ai në një moment I kërkoi atit që t'i jepte të gjithë pasurinë që I takonte atij. Sigurisht ti kërkosh pasurinë babait në kohën që babai ishte ende I gjallë, në radhë parë është ofendim, sepse e ke bërë atë sikur të mos ishte, sikur të ishte I vdekur. Zakonisht pasuria lihet në formë testamenti, kur babai ose nëna ja ulën fëmijëve të tyre dhe u ndajnë secilit siç ata mendojnë që duhet t'ia ndajnë sipas aftësive që kanë, por edhe sipas meritave ndoshta. Ndonjëherë mund ta ndajnë edhe në mënyrë të barabartë. Por siç janë pasuritë, asnjëherë nuk ndahen dot në mënyrë të barabartë. Dikush do marrë stallën, dikush do marrë lopën, dikush do marrë dhitë, e kështu me radhë. Megjithatë, ky akt, ndryshe siç mund mendonim të gjithë neve, në vend që të mërzitej me djalin e tij, I cili po e bën tashmë si të vdekur, dhe për më tepër I kërkon në pasurinë të cilën as vetë nuk e ka dhënë, por e ka dhënë kryesisht I atit, pavarësisht ndihmës që mund të kenë dhënë fëmijën, kur ju ka ardhur koha të kontribuojnë. Këtu është befasia e parë me atin që na përshkruan Krishti, ndryshe nga etërit që ne jemi mësuar në jetën tonë të përditshme, të cilët mbase to na kishin shkulur veshin, edhe mund na kishin dhënë edhe ndonjë dënim për atë fjalë që nxorëm nga goja, ose edhe për këtë ide që mund të kishim në mendje. Çuditërisht, ky at I mençur që në këtë rast patjetër përfaqëson në atin qiellor, I ndan pasurinë të dy djemve, dhe djali I vogël e mori pasurinë e tij, na thot që e shiti dhe u largua në një vend të largët me atë pasuri që kishte marrë tashmë me vete. Sigurisht, secili nga ne mund ta marrë me mend pse djali e donte pasurinë me vete dhe pse u largua në një vend të largët. Pikërisht sepse ashtu siç na thotë edhe Ungjilli, ai filloi ta shpërdoronte të gjithë pasurinë duke u marrë me qefe e me dëshira të ndryshme. Do të thotë në mëkate, por sado e madhe të jetë pasuria, e sado të shumta të jenë qefet edhe kënaqësitë, vjen një moment ato do të shterojnë. Ose do të shterojnë parat, ose do të shterojë kuptimi për to. Shpeshherë njerëzit janë të prirur, siç jemi të gjithë neve, drejt të panjohurës. Ajo që shikojmë shpeshherë nëpër ekrane, shikojmë shpeshherë makinat e shtrenjta, ose jetën, ose vilat, ose gjitha me radhë, I shikojmë vetëm nga ana e jashtme. Edhe është shumë e kuptueshme që njerëzit do të lakmojnë. Do të ndihen që nuk kanë shumë, pikërisht sepse e krahasojnë veten e tyre me këta njerëz. Por vëllezër e motra, asnjëherë nuk duhet të joshemi nga gjërat e jashtme, sepse historia vazhdimisht na ka treguar që nuk mjafton pasuria për ta bërë një njerëz të lumtur. Pasuria e vërtetë është dashuria. Dhe me pasuri nuk mund të blesh dot dashurinë. Mund të kesh shumë njerëz që vinë pranë teje, por ti je I sigurt që ata nuk vinë sepse kanë dashuri për ty. Po ata kanë dashuri për pasurinë tënde. Edhe nëse ka njerëz që të respektojnë, nuk të respektojnë ndoshta për atë që ti je, por për ato që ti ke. Dhe kjo është e dukshme në momentin kur këtyre njerëzve ju mungon pasuria dhe lavdia. Në të njëjtën kohë ju largohen edhe ata që mendojnë që I kishin miq edhe shok. Madje ndonjëherë dhe njerëz të familjes mund t'ju kthejnë krahët. Sepse nuk është dashuri e vërtetë, edhe nuk është respekt I vërtetë. Dhe gjithë ajo që duket si lavdi e madhe dhe bukuri e madhe, e gjitha në fakt është një gënjeshtër, është një kurth për njeriu. Prandaj Zoti në një rast tjetër na thotë që sa e vështirë është për të pasurin të hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Sepse pasuria vazhdimisht kërkon në shqetësim, kërkon në investim. Vazhdimisht pasuria të shtyn të bërë gjëra që ndoshta dikur çdo doje ti bëje. Por historia ka treguar që njerëzit ndonjëherë kanë zgjedhur më tepër pasurimin sesa kanë zgjedhur dashurinë për njerëz. Madje edhe për njerëzit e tyre të afër. Njerëzit për pasurinë mund të jenë vrarë vllai me vllain, madje edhe me babain, me prindin, edhe me njerëzit e tyre të afër.
sepse lakmia për para, na thot shkrimi I shenjtë, është burimi I gjithë të këqijave. Në momentin kur ne krahasojmë veten tonë me të tjerët, në momentin kur ne lakmojmë të kemi atë që nuk e kemi, atë që nuk e meritojmë, atë për të cilën nuk kemi punuar, atë për të cilën nuk e kemi as aftësim që ta kemi, në momentin që ne fillojmë e lakmojmë, atëherë fillon edhe gjithë problemi ynë shpirtëror. Atyre fillon edhe gjithë fatkesia jonë. Na ikën gëzimi, na ikën qetësia, bëhemi të pa duruar, dhe ato që kemi është një farë mënyrë sikur të mos I kemi. Historia e sot me djalit Plangprishës na tregon urtësinë e atit. Ati ndoshta donte të jepte një mësim djalit të tij të vogël, për të treguar që pasuria e vërtet nuk është paraja, as nuk janë sarajet. Pasuria e vërtet është dashuria që njerëzit kanë brenda atyre. Nuk ka pasuri më të madhe se sa paqja shpirtërore. Nuk ka dashuri më të madhe se sa dashuria e njerëzore dhe se sa dashuria hyjnore. Djali e mori këtë mësim kur ndodhe në një vend të largët. Ai përfundoi shumë keq. Pasurinë e humbi, madje po trajtoje sikur të ishte lypsari më I madh I atij vendi. Por atëherë kur vjen kriza më e madhe, atëherë mund të jetë edhe shpresa më e madhe. Atëherë na thot shkrimi I shenjtë, ky djalë erdhi në vete. Ai e kuptoi se çfarë kishte bërë. E kuptoi që gjithë ato që ishin qefe edhe lavdira, ishte thjesht një gënjeshtër. Është një gjë shumë sipërfaqësore. Është thjesht një bukuri përpara syve të njerëzve, por brenda ai ishte I vetëm. Ai ishte bosh, pa hirin e Zotit dhe pa dashurinë e familjes së tij. Ai ishte me të vërtetë I braktisur dhe ishte I vetë braktisur. Kjo është në fakt historia e gjithë njerëzimit. Njerëzimi ka vendosur me dëshirën e tij të largohet nga Zoti dhe të synojë dashurinë për paranë, për qefet. Derisa arrin në gjendjen që arrit edhe ky djalë, e zhgënjimit nga njerëzit, e zhgënjimit nga pasuria, e zhgënjimit dhe nga vetja jonë. Por ky djalë për I hapin e dur, nuk mbeti vetëm thjesht I zhgënjur, ai u kthye I penduar tek ati I tij. Ai e pranoi fajin e tij. Është shumë e rëndësishme vëllezër e motra të kuptojmë se kush është faji ynë dhe gjithashtu ta rrëfejmë atë edhe ta pranojmë atë. Sepse në momentin kur ne rrëfejmë, atëherë ne shërohemi. Për këtë arsye në kishë rrëfimi është një mister I rëndësishëm. Në kohën që ne rrëfejemi përpara prifit, por përpara Zotit në fakt. Prifti qëndron si dëshmitar para Zotit edhe nesh. Është ai I cili me hirin e Zotit na jep edhe faljen pas pendimit tonë. Kur neve përulemi përpara Perëndis, e pranojmë dobësinë tonë dhe mëkatin tonë, atëherë do të ndjejmë dashurinë hyjnore që të na përqajfojë. Ashtu siç ndodhi me këtë djalë, I cili kur afrua në shtëpinë e atit të tij, e pa atë atin që po e priste. Vazhdimisht ati qëndronte edhe priste djalin e tij. Ai kishte një besim të patundur madje që biri I tij do të kthehej. Pavarësisht do ishte I varfër, do të ishte I vetmuar. Por djali I tij do të kthehej, sepse djali e dinte dashurinë e atit, e dinte drejtsinë e atit dhe u bë më I ndërgjeshëm për mëkatin e tij. Dhe faktikisht këtë kërkoi atit. At, më fal sepse kam mëkatuar para teje dhe qellit, dhe gjithashtu I kërkon që të mos ta konsideroj as djalin e tij atit, por thjesht një shërbëtorin e tij, si një vetë dënim që ky I bënte vetes së tij. Jo vetëm që u porul, po pranoj madje edhe të ndëshkoje për padrejtsinë e tij. Dhe kjo ishte gëzimi I madh I atit. Të shikonte djalin I cili të kthehej në shtëpinë e tij, të kuptonte marrëzimin që kishte bërë dhe që është më rëndësishme të fillonte një jetë të re. Për këtë arsye, për atin nuk ishte rëndësi pasuria që ishte harxhuar. Pasuria më e madhe për atin ishte biri I cili u kthye dhe u fitua. Për të arsye ati bënë një dasëm të madhe, një gosti të madhe, sepse u gjendë djali I tij I cili kishte humbur. Dhe në të gëzim ishte ftuar edhe vëllai tjetër, që paradoksalisht na thotë
Zoti Krisht nuk ishte dashur që gëzuar që u kthye vëllai I tij, pasi mori vesh jetën që kishte bër, edhe shturjen, edhe shpërdorimin që kishte bër. Dhe për më tepër ku shikon që babai po bënte një gosti kaq të madhe për një djalë plangprishës. E megjithatë, djali I madh ende se kishte mësuar zemrën e atit, edhe pse ishte pranë atit. Edhe pse mundohej të bënte çdo gjë që ati urdhëronte, edhe kërkonte prej tij, ai asnjëherë s'kishte arritur të kuptonte dashurinë e vërtet adhurore. Për këtë arsye, kur I krahasojmë këta dy djem, pavarësisht se njëri bëri mëkat të madh, por gjithashtu ai u pendua më shumë. Gjithashtu ai pati mundësi të shikonte dashurinë e atit, faljen e atit. Nëse djali I madh fatkeqësisht të qëndroi në mendimet e tij, dhe nuk e dim nëse djali I madh u kthye edhe ai në gostin që kishte bërë babai. Ungjilli I sotëm më është mbushur siç e shikoni me shumë mesazhe. Dhe ndërkohë që ne përgatitemi për periudhën e Kreshmës, nëpërmjet të përulësisë, nëpërmjet të pendimit që na thot Ungjilli I sotëm, marrim më tepër kurajo për udhtimin tonë shpirtëror. Ne e dim që çdo dobësie jona nuk është në një çudi e madhe për Zotin. Zoti e di mundësitë tona, e di fuqitë tona, e di edhe dobësitë, edhe ato pjesë ku neve nuk arrim dot t'i bëjmë, madje edhe kur duam të jemi të mirë. Por kjo është një luftë e vazhdueshme, një luftë me të keqen, një luftë me veten tonë për të arritur virtytin. Virtyti nuk arrihet lehtë, kërkohet punë. Dhe ati hyn qellor pret vazhdimisht që ne të rritemi shpirtërisht. Nëpërmjet përulësisë, nëpërmjet pendimit dhe nëpërmjet faljes që Zoti na jep, që të vazhdojmë udhtimin tonë për në mbretërinë e Tij, në shtëpinë e Atit, që të bëhemi bijë të denjë të Atit. Amin.